çfarë mendoni ju për krimin e shtetit Bektashi? Pa diskutim që unë jam kundra asaj ideje. Përse jam? Por unë e thash një herë, ne nuk kuptojmë ku do dali kryeministri, sepse ai thjesht ka fol atje, tani nuk e di, ka fol këtu çfarë ka bën një reagim të dieshmit. Po normalisht Bektashi, siç e tha edhe profesori, as nuk ka qenë të nënvlerësuar. Unë kam plot shok, për shembull, që më vinë si hoxha dhe madje marrin shërbime prej meje. Edhe janë njerëz shumë të mirë, domethënë i komunitetit tyne, nuk kanë asnjë maltretim, s'kan pas asnjë lloj gjoje, asnjë lloj problemi. Nuk e di ç'është një pronave nga shteti, dihet shteti akoma, ndoshta si ka kthyer. Po ju pse jeni kundër? Domethënë ku e shihni? Po jam kundër sepse në qoftë se pra çfarë nuk ju pëlqen në këtë ide për sa kohë që nuk preket komuniteti musliman. Jo, këtu ka diçka brenda. Po. Domethënë unë për vete jam shumë dyshues që këtu ka një fshihet një diçka e madhe. Sepse pse duhet krijohej shteti Bektashi? Pse nuk krijohet, në qoftë se ashtu, do të krijohet krimi një shteti musliman? Të krijohej një shtet islam. Një shtet islam. Sepse ne jemi mbi 70% dhe në qoftë se të takon me kriju shtet, në takon neve.